Koncerti më i veçantë grupit Elita 5. Por shumë nga muzikantët thuan se nuk mund të jetohet nga kjo lloj muzike, por ne e kemi demantuar, më thonë e kemi demantuar, themi të kundërtën. Ne i kemi ngel besnik rockut. Gjëja më e çmendur që keni bërë deri tani? Një domethënie që nuk mund ta përshkruajmë, t'ju them të drejtën. Më ngren sa emocione ca. Për herë kur e ndëgjoj, më kthen në një jetë kaluar. Përjetojmë ato thimin me kënaqësi, me shaka, me qeshje, më thonë. Veten edhe këndoj të njëtën playback, as lodhen se a janë ftofa, duhet të ruin veten se a do të lodhen a jo, dhe me thonë, këndojmë se dhe e për fat të keqë.